Një tjetër vrasje ka ndodhur mëngjesin e kësaj të martë në vend. Policia bën me dije se ngjarja ka ndodhur në fshatin Gjocaj në Peqin, ku gjatë një konflikti për motive të dobta, Leonard Bashaliu, 36 vjeç, ka vrarë me armë zjarri 44 vjeçarin Ylber Xhahysa. Pas ngjarjes, uniformat blu kanë bërë të mundur arrestimin e autorit të vrasjes, 36 vjeçarit Bashaliu, si dhe ka sekuestruar në cilësinë e provës materiale armën e zjarrit tip pistolet. Burime nga policia bëjnë me dije se ngjarja ka si motiv një konflikt të pak viteve më parë mes viktimës dhe autorit të vrasjes.